A e dini se si mund të punoni online nga shtëpia duke patur një telefon dhe 3-4 orë të lira në ditë? Fare e thjeshtë. Këtë mundësi ua ofron sot Panairi Online nëpërmjet programit 100 Video Plus, që e kemi thjeshtuar dhe e kemi bërë të aksesueshëm për çdo person i cili dëshiron vërtet e para një herë të testojë programin dhe e dyta të dojë të punojë dhe të fitojë online. Sepse brenda një muaji secili nga ju ka të drejtën të mund ta testojë dhe ta shikojë programin nëse funksionon apo jo, nëse mund të fitoni lek apo jo, dhe për këtë gjë nuk keni asnjë lloj detyrimi dhe asnjë lloj gjëje. Dhe është fare e thjeshtë që të mund të angazhoheni dhe të punoni online nëse i keni këto 3-4 orë kohë edhe keni këtë telefonin. Sepse nëpërmjet programit 100 Video Plus, videot i kemi gati, 7 rrjete sociale për agjencinë e marketingut e kemi gati, agjencinë e marketingut e kemi gati, reklamat me SEO në Google i kemi gati, 4 paketat bazë që ofron Panairi Online i kemi gati. Ajo çka duhet nga ana juaj është të postoni çdo ditë 2 video në këto rrjete sociale, të ktheni mesazhe në mesazhe, pra të ktheni përgjigje në inbox dhe të ktheni përgjigje në komente. Dhe sigurisht që në momentin që do vinë klientat, do t'i kontaktoni dhe t'i informoni në lidhje me shërbimet që ofron Panairi Online. Pra kaq do të jetë puna juaj. Poston videot, kthen përgjigje dhe bën një telefonat. Dhe pastaj do mësoni dhe për mënyrën se si të hidhen këto reklamat që do t'i bëni biznesit. Dhe këtë gjë mund ta testoni, mund ta provoni brenda një muaji, pa asnjë lloj kostoje. Gjithçka është gratis sepse është e sponsorizuar nga platforma e Panairit Online. Sigurisht që pas muajit të parë, nëse jeni të kënaqur, ju pëlqen si program, atëherë sigurisht që ka kosto për të bërë pjesë e këtij programit. Kështu që ju përshëndes, më kontaktoni nëse doni të punoni online.